Drejtori i Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçi tregon për hapjen e ekspozitës Unë jam shqiptar në Kosovë. Ekspozita përmban në vetvete një trajektore historike të shqiptarëve të diasporës në shekuj për të spikatur kolonitë kryesore të tyre, por cila ka qenë ecuria e Muzeut Historik Kombëtar përgjatë këtij viti, që në vazhdim synon të restaurohet në mënyrë që të konkurrojë edhe qendrat e tjera muzeale në Ballkan. Drejtori Dorian Koçi flet për projekt-idenë. Për sa i përket Pavijonit Etnografik, edhe pse ka përfunduar rekonstruksioni i tij dhe qendron i mbyllur, ai na tregon se ky pavijon me sa duket do të hapet kur të ketë një përshtatje të re në restaurim. Dorian Koçi rrëfen edhe kërkesën që ka bërë Bashkia e Preshevës për ndërtimin e një muzeu për shqiptarët në këtë qytet. Zoti Koçi, jemi këtu mbas hapjes së ekspozitës në Kosovë, por çfarë mund të na thoni për këtë përfaqësim të Muzeut Historik Kombëtar në Kosovë? Së pari faleminderit për intervistën dhe për hapjen mediatike të ekspozitës Unë jam shqiptar, që u hap në datën 10 gusht në Muzeun e Kosovës dhe do qëndroj aty deri në datën 31 gusht. Kjo ekspozitë vjen edhe është pjesë e kalendarit përbashkët kulturor, të nënshkruar nga Ministria e Kulturës së Shqipërisë dhe Ministria e Kulturës së Kosovës dhe përmban në vetvete një trajektore historike të diasporës shqiptare në shekuj, që nga fillimet e saj dhe deri në ditët e sotme. Është konceptuar si një ekspozit për të spikatur kolonitë kryesore të shqiptarëve në botë të mërgimit, duke filluar nga ato historike, mërgata e arbreshve në Italinë e Jugut dhe të arvanitasve në Greqi, për të vazhduar me kolonitë shqiptare në kohën e periudhës së rilindjes kombëtare, në Bukuresht, në Sofje, në Kairo, në Amerikë, në Vjenë dhe gjithandej ku pati një lëvizje të rëndësishme të idesë son kombëtare, për të vazhduar pastaj me kontributin që jep diaspora e re shqiptare pas viteve 90 dhe me figurat e spikatura të saj. Ajo është konceptuar si një ekspozitë e hapur në Muzeun Historik Kombëtar në datën 18 dhjetor, si një ekspozitë për të krijuar pikërisht këtë lloj historiku të qëndrueshëm të diasporës shqiptare dhe të kontributit të saj dhe duke përfshirë figurat e të gjithë shqiptarëve në botë, pra duke mos ndarë shqiptarët e Kosovës apo shqiptarët e Maqedonisë apo dhe të Malit të Zi. Ajo përmbledhse, ajo sinergji kulturore që na bën gjithë bashkë është pikërisht diaspora dhe emrat e saj që na bëjnë krenar në botë me arritjet e tyre. Cilat janë disa nga emrat që përfshihen në këtë ekspozitë? Disa nga emrat që përfshihen në ekspozitë janë të diasporës son të re, janë padyshim sopranura e njohur duke filluar nga Inva Mula, që pavarësisht se ajo nuk është më pjesë e diasporës, por që vazhdon dhe ka dhënë kontributin e vet në një periudhë të caktuar, apo Ermonela Jaho, po kështu janë disa figurat të tjerë artistë, është skulptori Ilirian Shima, për shembull, që punon dhe është në Greqi dhe që në një ambient shumë të vështirë ka arritur të krijojë dhe të bëjë një punë të rëndësishme. Janë brezi i ri i këngëtarëve nga Kosova, të cilat Dua Lipa, Rita Ora, Berbrexa, të cilat na kanë bërë, le të themi, në një farë mënyre kanë lançuar emrin e të qenurit shqiptar dhe të Shqipërisë në botë, dhe po kështu dhe emra të tjerë si Ferit Murati apo Omer Kaleshi nga shqiptarët e Maqedonisë, të cilët gjithsesi në fushën e tyre përkatëse kanë bërë të mundur që krahas kontributit të madh që kanë dhënë në vendet pritëse, edhe përkatësia etnike e tyre të qenë shqiptar ka bërë një lidhje të vazhdueshme me Shqipërinë dhe shqiptarët. Po për sa i përket Muzeut Historik Kombëtar, si ka qenë 2018 deri tani, jo vetëm vizitorët, si është shtuar apo është paksuar numri, pash nga instati që Muzeu Historik Kombëtar ishte institucioni i vetëm që nuk ishte pësuar ulje krahasuar me 3 mujorin e vitit kaluar, të dytë të vitit kaluar.
Dhe gjithashtu, përveç se vizitorëve çfarë ka ndodhur dhe çfarë do ndodhë për sa i përket linjës muzeale, restaurimeve, ndërhyrjeve që do bëhen më vonë. Atëherë, Muzeu Historik Kombëtar, siç dihet, është muzeu më i madh në Shqipëri dhe prej shumë kohësh neve jemi munduar që në kuadër të sezonit turistik, nuk e kemi ndarë kohën pra fillimin e sezonit turistik kur fillon në datën 1 maj dhe deri në 31 tetor, por në vazhdimsi jemi munduar të hartojmë politika të cilat bëjnë të mundur, të paktën në vizionin tim, thirrjen e brezit të ri për të ardhur në muze dhe të qytetarëve shqiptarë. Kur them të qytetarëve shqiptarë, kam parasysh këtu dhe qytetarët nga Kosova dhe qytetarët nga Maqedonia dhe Malizi. Kjo është bërë mundur nëpërmjet nxitjes së programeve të veçanta që kemi ne, një program shumë i rëndësishëm është edukimi përmes kulturës, që është një platformë e njohur e qeverisë shqiptare, me të cilën ne tashmë kemi ngritur një platformë pothuajse të vërtetë, e cila ndiqet dhe ka një vazhdueshmëri pothuajse për 3-4 vjetësh dhe një qëndrueshmëri, e kombinuar kjo edhe me ekspozita të ndryshme dhe me rritjen e numrit të ekspozitave, sidomos në datë të shënuar, ka bërë të mundur që numri vizitorëve vendas të ketë edhe një rritje dhe interesi i shqiptarëve të cilët jetojnë qoftë në emigracion në diasporë kur vinë në verë ta vizitojnë Muzeun Historik Kombëtar, apo qoftë dhe qytetarët nga Kosova, nga Malizi dhe nga Maqedonia. Sigurisht që një numër të madh është edhe numri i vizitorëve të huaj, që ne kemi arritur nëpërmjet kontakteve të drejtpërs së drejta me agjencitë që i sjellin këta të huaj, duke munduar për të rritur cilësinë e shërbimit dhe pajisjet e ndryshme që ne jemi munduar, apo qoftë edhe vetë personeli jon i trajnuar në mënyrë të tillë që ky numër të jetë në vazhdimsi. Ambicia jonë është që Muzeu Historik Kombëtar të mos jetë vetëm, le të themi, një pjesë e agjendës së detyruar që duke qenë në qendër Tiranës turistët e huaj mund ta marrin, por të jetë një pjesë e interesit të madh të tyre për historinë e Shqipërisë, sepse në të vërtetë në fakt është i vetmi vend ku mund ta gjesh historinë e Shqipërisë që nga fillimet e saj dhe deri në ditët e sotme. Për sa i përket pyetjes suaj për Muzeun Historik Kombëtar, ashtu siç e dini, ne jemi në të njëjtën kohë ecim pothuajse me të njëjtën shpejtësi, pavarësisht se ne jemi në një moment të reflektimi, moment hartimit të një restaurimeve që do të fillojnë dhe që do të ndryshojnë pothuajse komplet Muzeun Historik Kombëtar, do ta bëjnë më modern në përqasjen e tij, qoftë ndaj historisë, por qoftë edhe ndaj shërbimeve që do të jepen. Kjo nuk do të thotë që ne të ulim ose të mos kemi performancën e lartë për të vazhduar dhe për të qenë drejtpërs së drejtë në kontakte qoftë me qytetarët shqiptar, qoftë edhe me qytetarët e huaj që vinë si turist. Me ligjin e ri të trashëgimisë kulturore që u miratuan në Parlament, Muzeu Historik Kombëtar ka dhe statusin e një qendre kërkimore shkencore, çka do të thotë që në këtë aspekt neve jemi munduar prej shumë kohësh, por tashme edhe me një mbështetje ligjore për të organizuar edhe kërkimin shkencor për rreth aspekteve të ndryshme të muzeologjisë. Për sa i përket restaurimeve, thatë që do jetë një projekt bashkëkohor, tashmë pritet një vizion i ri për Muzeun Historik Kombëtar, por çfarë është thënë se kur mendohet që të nisin këto punime dhe çfarë do të ndodhë gjatë momenteve që të bëhen restaurimet dhe me institucionin, me pjesën e administratës? Atëherë, së pari do të fillojë rikonceptimi i linjës muzeale, i cili siç prej shumë kohësh është thënë, ka përthyerje, ka përsëritje, ka mbivendosje me institucionet e tjera, çka do të thotë me mbarimin e hartimit të linjës muzeale dhe të një projekt koncepti dhe të një projekt-idenë, mbi të pastaj do të fillojë dhe do të jetë edhe projekti i mirëfillt arkitektonik, i cili do të jetë me restaurimin e rrjetit elektrik, rrjetit hidraulik, me kthimin e hapësirave të cilat do të jenë shumë më të
adekuate përsa i përket zhvillimit të muzeologjisë në kohët e sotme, dhe është një proces i cili është në vazhdim e sipër dhe që besoj pasi të mbyllet faza e parë e projekt-idenë, atëherë nga viti tjetër do të fillojë dhe do të jetë edhe fillimi i punimeve për restaurimin e Muzeut Historik Kombëtar. Për mozaikun, është një nga diskutimet më të hershme që është bërë përsa i përket restaurimit ose jo të tij dhe asnjëherë nuk është se është... Në konceptin e restaurimit të plotë të Muzeut Historik Kombëtar do të jetë edhe pjesa e restaurimit të mozaikut, sepse nuk ka kuptim që të arrijmë dhe të bëjmë një qendër muzeale të re të ndryshme dhe duke e lënë mozaikun në problematikën e vet. Kështu që sigurisht që ajo do të jetë pjesë e restaurimit të përgjithshëm. Të ndala më tepër se janë autorët ende që jetojnë, domethënë, edhe ata e kanë pasur dëshirën për bashkëpunim më herët e nuk është se është thirrur nga një institucion përkatës. Institucioni përkatës do në të thonë Muzeu Historik Kombëtar? Jo, absolutisht, Ministria ose IMK-ja. Nuk e di dhe nuk jam ndjenit të kësaj gjë nëse janë thirrur apo jo, por që sigurisht në momentin kur do jetë plani arkitektonik i muzeut do të thirren sepse janë autorët e veprës, kështu që më mirë se sa mund të njohin ata mundësinë e restaurimit, nuk do të ketë njerëz të tjerë, por që sigurisht që këto janë pasaj pjesë e një Institutit Monumentet Kulturale apo të Ministrisë Kulturës. Por përsa i përket një vizitori shqiptar, përse mund të vijë ai aktualisht në muzeun, qoftë ai ka qenë disa herë, i ka parë pavionet, i ka shtitur secilin me radhë. Këtë periudhë ose edhe në vazhdim për çfarë mund të shikonte më nga afër? Në fakt do të isha shumë i lumtur që të kishte vizitor të tillë që kanë ardhur dhe kanë vizituar disa herë me radhë Muzeun Historik Kombëtar. Por atë që neve kemi bërë, në fakt, nëpërmjet ekspozitave të ndryshme, kemi bërë një, le të themi, riorganizim të koleksioneve tona, duke organizuar ekspozita me fotografi dhe me objekte për ngjarje të shënuara të kombit shqiptar në mënyrë të tillë që një vizitor i cili mund të ketë ardhur një herë, por nuk i ka mbetur në memorie, që në katin e parë të holli kryesor të ballafaqohet me gjëra shumë të rëndësishme dhe të historisë kombëtare. Kështu në kuadër të lidhjes shqiptare të Prizrenit, për shembull, neve kishim një ekspozitë për 10 qershorin, çka ishte kombinuar edhe me disa objekte të patriotëve të shquar, të cilat në paviljonin e madh humbasin nga vëmendja, sepse janë mes një periudhe nga viti 1830, siç është ndarja e vjetër, e cila edhe me rikonceptimin e ides të muzeut do të ndryshojë, pra nga viti 1830 deri në 1912, kurse duke u fokusuar drejtpërsë drejt në ngjarjen e kongres e lidhjes shqiptare të Prizrenit, atëherë ato marrin një rësim veçantë, si xhamadani i Mitsokolit, pra si disa objekte personale të Ymer Prizrenit, apo disa libra dhe revista të viteve 1878, 1879, 1880 dhe 81 në vitet e stuhishme të lidhjes shqiptare të Prizrenit. E shoqëruar kjo dhe me një ekspozitë fotografike të gjithë vendet dhe ngjarje të rëndësishme të lidhjes shqiptare të Prizrenit, duke filluar nga Veriu, pra nga Ulqini, nga Plava, Gucia, Prishtina, Shkupi, Frashëri, Preveza, Gjirokastra, të kuvendeve të lidhjes shqiptare të Prizrenit, kemi bërë të mundur fokusimin e drejtpërsë drejt në ngjarjet e kësaj, po kështu neve pak më parë kishim një ekspozitë shumë të rëndësishme që ishte për Pash të rallën, pra për ministrin e parë të luftës, edhe ministri i mbrojtjes së Shqipërisë. Në vazhdimsi, neve në kuadër dhe të vitit Skënderbeut, që është viti mbar kombëtar i Skënderbeut, kemi dizenjuar një ekspozitë të veçantë që bën fjalë për arbreshët, pra për gjithë kolonitë arbreshe në Italinë e Jugut, të fshatrave të protagonistëve të tyre në mënyrë të tillë që qoftë nxënësit e shkollave apo qoftë edhe shqiptarët e tjerë që nuk kanë patur mundësi që të vizitojnë fshatrat arbresh në Italinë e Jugut, kanë një mundësi nëpërmjet kësaj ekspozite për të bërë një udhtim imagjinar në kohë dhe në hapësirë me çfarë ka ndodhur, por dhe me realitetin e sotëm të këtyre të kësaj popullsie kaq vitale, e cila vazhdon dhe ruan dialektin e gjuhës shqipe. Dhe në
vazhdimsi ne do të kemi sërish një ekspozitë dhe me libra shumë të rrallë për Skënderbeun, por të një periudhe nga viti dhe për gjithë Shqipërinë nga vitet 1500 deri në vitet 1000 fundi shekullit e 18 dhe fillimi shekullit e 19 me udhëtarët e huaj, e cila do të risjell nëpërmjet librave origjinal interesin e madh europian që kanë patur për Shqipërinë. Ajo ekspozitë do të jetë në tetor, po kështu në datën 5 shtator, ne presim në bashkëpunim të ngushtë me Institutin e Trashëgimisë Kulturore në Maqedoni, një ekspozitë të veçantë për Nën Terezën dhe për komunitetin katolik të Shkupit, që do të jetë dhe një prezantim i librit që instituti ka realizuar në Shkup dhe do të hedhë edhe hapat për një marrëveshje të drejtë bashkëpunimi me Institutin e Kulturës dhe Trashëgimisë shqiptarëve në Shkup. Pra, një vizitor shqiptar në fakt në muajin për shembull të Nën Terezës, që siç dihet në shtator është një muaj, do të ketë mundësinë që të arrijë dhe të ketë një ekspozitë fotografike të plot të gjithë komunitetit dhe të gjithë jetës së Nën Terezës, por në të njëjtën kohë e kombinuar dhe me disa objekte origjinale që neve kemi në Muzeun ton Historik Kombëtar. Pra, kjo është një panoram pak a shumë e asaj që çfarë ne mundohemi për të ndërthurur, për ta sjellë muzeun në katin e parë, pikërisht aty ku është në kontakt drejt edhe me qytetarët, fal edhe sheshit që është hapur, domethënë dhe që ka dhënë goxha lëvizshmëri për sa i përket edhe numrit të rritjes së vizitorëve dhe për të sjellë nxënësit e shkollave në mënyrë të tillë që një orë mësimi të zhvillohet pikërisht në muze. Ne do të ishim të lumtur në momentin kur nxënësit e shkollave, ashtu siç presupozohet që duhet shkojnë në bibliotekën kombëtare për të gjetur literaturë, të dëshirojnë dhe të vinë në Muzeun Historik Kombëtar për të gjetur literaturë për sa i përket ekspozitave që neve kemi, apo dhe paviljoneve tona, apo qoftë edhe duke bërë të mundur për të punuar në bibliotekën tonë, në mënyrë të tillë që Muzeu Historik Kombëtar të hynë në rallën e citimeve të rëndësishme dhe të jetë një vend në cilën studentët shqiptarë, nxënësit shqiptarë gjejnë materialin e plot për sa i përket historisë dhe trashëgimisë kulturore të shqiptarëve. Përsa i përket objekteve që ruhen në muze, ka objekte të cilat kanë nevojë për restaurim, çfarë ndodh domethënë me këto objekte që janë drejt degradimit? Objektet të cilat neve restaurojmë janë kryesisht objektet janë ikonat të fondit të ikonografisë, të cilat janë prej kohësh fillojnë dhe restaurohen në Institutin e Monumenteve të Kulturës, në cilën ka dhe specialistët e dur. Ne nuk e kemi statusin e restauratorëve dhe as nuk kemi laborator përfaqësues dhe në momentin e rikonceptimit dhe të idesë dhe të restaurimit të muzeut, patjetër që është menduar dhe do të mendohet që dhe Muzeu Historik Kombëtar, ashtu siç muzeet e tjera analog në botë, ketë dhe ai një sektor të vet të restaurimit. Ne jemi në marrëdhënie shumë të ngushta me Muzeun Historik, me Institutin e Monumenteve të Kulturës, kemi bërë ndërhyrjen tek muralja e njohur e Skënderbeut me autor Fatmir Haxhiun, i cili në fakt morëm dhe personalisht edhe falënderimet e familjes Haxhiu, sepse në ato momente që kishin ndodhur plasaritjet apo gjërat, unë ndërhyj në mënyrë shumë profesionale nga Instituti i Monumenteve të Kulturës. Po kështu kemi restauruar një plak të Bylysit, e cila ndodhi në Muzeun Historik Kombëtar, ndodhi në fondet tona dhe atëherë në bashkëpunim me Institutin e Monumenteve të Kulturës e restauruam dhe ajo shumë shpejt do të gjejë vendin në periudhën e mesjetës e fillimeve të mesjetës nga shekulli 6 deri në 10, që është edhe pak më e varfër me objekte sesa me objektet e tjera. Përsa i përket Pavijonit Etnografik, ka një periudhë gjatë që qëndroni mbyllur, mos them nuk është hapur asnjëherë. Çfarë lidhje ka Muzeu Historik Kombëtar me këtë pjesë dhe çfarë shmend? Etnografia është një nga pjesët
më të rëndësishme të historisë dhe të trashëgimisë kulturore të një komi. Kështu që nëse mund të flasim për 3 pika kryesore të zhvillimit të një komi, ato mund të jenë arkeologjia, për sa i përket Shqipërisë, ikonografia që është një pjesë e besimit dhe pasqyrimit të jetës besimit, dhe etnografia që është drejtpërse drejt një marrëdhënie me, le të themi, historinë e lënë në shenjë të vetë popullit shqiptar ndër shekuj. Kështu që ajo në konceptin e përgjithshëm edhe etnografia, domethënë të restaurimi pra të projektit-idenë do të jetë një pjesë kryesore. Kam parasysh pavionin që është këtu nga krau tjetër që qëndron i mbyllur. Pikërisht kur do të mbaroj komplet i gjithë projekt-idea, domethënë do të jetë edhe pjesë e kësaj, domethënë e gjithë konceptit të ri. Edhe pse ai u bë i ri? Po, ai mund të jetë i ri, por nuk mund të ndërthuret në këto momente në atë në situatën që është, ka një projekt-ide të re që po mendohet, është menduar projekt-idea, do të ndryshojnë pothuajse të gjithë gjërat e tjera, kështu që ata që do të mendojnë dhe do të japin projekt-idenë, domethënë do të kenë pjesë parasysh edhe pavijonit etnografik. Meqense ju jeni historian, unë doja që të prekmin pak edhe këtë çështjen e Preshevës. Besoj se jeni në dieni të diskutimeve që kanë ndodhur dhe si historian parë në këndvështrimin tuaj si historian i Shqipërisë, si e vlerësoni situatën edhe cili është mendimi juaj, domethënë konkretisht për atë çka po ngjan atje? Ju nuk kuptoni Preshevën sepse unë nga ana kulturore kam marrë jam në kontakt me bashkinë le të themi të Preshevës, për të cilët kërkojnë ndihmën e Muzeut Historik Kombëtar për të hapur një muze të popullsisë shqiptare, pra të historisë e popullsisë shqiptare, dhe në këtë aspekt, duke bërë dhe koordinimit të duara me Ministrinë tonë të Kulturës dhe sigurisht dhe me Ministrinë tonë Punëve të Jashtme, do të mundohemi që të japim asistencën e duhur. Është një kërkesë që ka ardhur edhe nga me mbështetjen e konsullit shqiptar, zotit Virgil Muçi në Beograd, dhe në këtë aspekt unë sigurisht që do të jemi të hapur për sa i përket pasaj deklaratave të zotit Thaçi apo dhe të tjerë, ato kanë një ngarkesë politike. Unë di që përqindja e shqiptarëve në Preshevë, në Medjevë dhe Bujanovë, është sipas atyre numra, sigurisht ka më shumë shqiptarë në Preshevë, ka në Medjevë dhe më pak në Bujanovë, ose kundërta, sepse nuk më kujtohet, por është një popullsi kompakte, etnike për 100.000 banorësh, e cila brenda të gjithë konventave ndërkombëtare duhet të ketë edhe trajtimin e dur si një minoritet të njohur ndërkombëtar sipas gjitha kartave ndërkombëtare të minoriteteve. Për sa i përket çeljes së muzeut, cila është ndihma konkrete që mund të jap Shqipëria ose Muzeu Historik Kombëtar? Çeljes së muzeut, Muzeu Historik Kombëtar mund të jap me ekspertizën e vet për të trajtuar çështje të rëndësishme të idesë dhe të identitetit kulturor, të idesë kombëtare dhe të identitetit kulturor të shqiptarëve në rajon, pasi nuk duhet të harrojmë se në këto vise, për shkak edhe të emigracionit të madh, mungojnë burimet njerëzore të drejtpërse drejta. Kështu që me një grup pune të themeluar, jemi ende herët, nuk është se ka filluar puna, ka një interes të shprehur nga ata, të cilët ne do të mundohemi që t'i përgjigjemi për një projekt-ide se si duke shqyrtuar dhe historinë përkatëse dhe me historian lokal, patjetër, domethënë se si lidhet kjo histori e trevave të kësaj krajine të rëndësishme të Preshevës me Shqipërinë. Unë ju falenderoj shumë.